Me shtog ka ardhë, tash nuk e përdor shtogën, dele dhe hin vetë pa shtog. Me shtog ka ardhë, tash pa shtog. Pa shtog. Dhe kanë thirrë prapë që kur të lëshuhet kjo tjetra aparat prej bletës, me ardhë me i bo 15 se janë do shumë të knaqën. Je në kontakt me, themi, me këta që vinë, sa i përcjell pastaj ti vetë si bletare, të kontaktojnë, tregojnë efektet që i kanë pas, ose pas Po, një kohë tregojnë, gjatë, po, tregojnë. vinë prap, Tregojnë dhe vinë prap, vinë dikën tjetër që ka e rekomandojnë. E rekomandojnë dikën tjetër, po, që ka probleme diçka dhe i thujnë që shka aty se aty na kem pas shërim dhe jena shumë të kënaqur. Në vitin e parë kena punu në bletishte, kum pas aparatin, gjatë verës kanë ardhë dhe kam bo terapi, e pam që pjo ndihmon shumë, edhe e ndërtum këtë shtëpizën me dru.